الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين وبعد فيلمشت فرندر الله عز وجل سيدنا موسوي تطبوي مسوت كنت مجلس خيري تلوس الله عز وجل اشتو سيش نطبوي صوت كاش مجلس نطبوي مجلسة جنيتي تي سيش كني لزو كني بو تمرين الله صوت كات تريبون e kemi një mësafir të veçant, një mësafir speciali si në vjen për një vendit veçant. E kemi hoxën ton, lorin ton, hoxë kujtim Ameti, i cilja është doktor shkence, e ka kry studimin në Medina, fakultetin, magistraturën, doktoraturën në Medina. Ka është afos i libri të Allah të Zulgjet, ka është imam është khatib në Dibër, thjesht në fenë Allah të Zulgjet, Allah Zulgjet e ka ndëru, e ka fistikru me dije, me devoqëmëri, e kësë Allah që Allah të jopë e sukses për e qëtë edhe në punën e ti, deri ku që Allah manit e në Allah të Zulgjet. E kemi ndirin, e kemi respektit, ta kemi sot Musafir. Andaj të shqyrëzoj maksimum, e isha Allah e të pasi i gjelatës të se do të ndoje. Ashtë mirë ata që kanë pyqë, isha Allah të pyesin edhe most që vje turp, për shak se shpesh nga turpi nuk mare me ndihturi. Pra ndaj ka thonë Mujahide Rahimullah, me Gjemati edhe a i cili këtë turp nuk kanë mundësi me mundësi. Andaj të shqyrëzojmë, isha Allah, mos në hike do të kemë mundësi, isha Allah. Ado është problem, pja edhe fjarën më gjithë në lërumë, isha Allah që mos të unë shumë, Allah të vetë. Të fa dëshë. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina wa qurrat a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Thumma amma ba'd. Allahu tebaraka wa ta'ala falenderojm ato xhella xhelalu e madhërojm. Alhamdulillah në fillim. E që Allahu tebaraka wa ta'ala na ka përzjedh që të jemi ithtar të këtij islami. Alhamdulillah që Zoti Gjelle Gjelalu ne i ka mundësu që me gjuhët tona ta shqiptojmë shahadetin La ilaha illallah, për të cilin shahadet Allahu Gjelle Wala i tha Musës alayhi salatu wassalam: o Musa, në qofë se shtatë qije dhe banorët e saj dhe shtatë tokat dhe banorët e saja jenë në një anë të peshojës dhe fjala La ilaha illallah në anën tjetër, do të rëndon fjala La ilaha illallah. Ajo është e rëndë ju vëllezër, por ja që Allahu xhallahu ala na i ka bënë të lehtë La ilaha illallah. E falenderojmë Allahu te bareke ve teala, ashtu siç ai e falenderonte veten e tij në fillimin e librit, atë ditë kur Allahu xhallahu ala tha elhamdulillahi rabbil alamin, falënderime dhe lavdatat i takojnë Allahu Zotit të botrave. E falenderojmë atë Allah me fjalën elhamdulillah, që ditën kur ai subhanahu wa taala kriu qiellin edhe tokën dhe për veten e tij tha elhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, elhamdulillah për atë i cili kriu qiellin edhe tokën dhe vendosi errësirat edhe dritën. Elhamdulillah, e që Allahu te bareke ve teala fjalën elhamdulillah e ka lënë fjalën e fundit për banorët e xhennetit ditën kur ta shohin atë bukurinë të madhe. Allahu xhallahu wa taala thot në Kur'an: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ذثير يا فوندت أتير دوتيت فهذا بارا ذا فوندت الحمد لله رب العالمين صلوات ذا سلامة يا درقون پیغمبر تون تداشر تزمر وتصيب تون محمد صلى الله عليه وسلم që ditën kur Allahu vendosi që të krijon krijesat, nuk ka kriju krijes më të dashur se ai alayhi salatu wassalam, nuk ka kriju krijes më të bukur se ai sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka njoft historia njerëzimit rob më të denj ka shi madhërisa Allahut azza wa jalla se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili u ngjit atje ku u ngjit është edhe Xhibrili dhe Mikaili, atje ku i dëgjoi lëvizje dhe gjurmët e lapsave të kaderit, e për atë rast dhe atë moment Allahu xhallahu ala tha ma zaga al basaru wa ma tagha, nuk lëvizi shikimi i tij dhe nuk e tejkaloi, qëndroi para Allahut të madh te bareke ve teala dhe mbretërisë së tij. Allahumme salli ala Muhammed. O ju vëllezërit e mi, o ju robërt e Allahut, vallahi pas islamit
që Allahu ja fali edhe pejgamberve që ishin para nesh, nuk na ka fal ne diçka më të madhe Allahu se të qenurit umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, umeti fundit i ardhur, por i pari që do të ringjallet në ditë të madhe, të parët të cilët do të llogariten, të parët të cilët do ta shkelin tokën e xhenetit të Allahut subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammed. Dhe më pastaj të ndëror vëllezër, pejgamberi juaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thotë: wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu baynahum, dhe nuk vin një grup njerëzish në një xhami prej xhamive të Allahut e që ta lexojnë librin e Allahut subhane apo të mësojnë diçka për fesë Zotit subhane ve teala, illa nazalat alayhim as-sakina, vetëm se mbi ata njerëz bëhet qetësia, o gëshjet humur rahme, dhe ata njërës imbulon mëshira, o haffet humul melaike, dhe ata njërës i rëthekojnë melekt, o dhekerohumullahu fimen inde, dhe atë grup njërzish e kujton Allahu në tubimet e ti. Fela ilaha ilallah, ju vlezër, kush jemi ne e të bitë kujt jemi ne, para arsi dhe pasarsi dhe kujt jemi ne, e që i madhi Allah të bare kjo vëtare të kujton emrin tim edhe emrin tënd në mejliset e larta, vetëm që ti e ullë në një gjami për gjamijeve të Allahut dhe ta kujtësh emrin e Zotit të bare kjo vëtare. Po vallahi, në haditin tjetër, në haditin kudzi, Allahu subhane vëtare thot: wa in dhekërani fi nefsihi, e në qofë se robi, e kush është robi, ingrat, krije se dobet, në qofë se më kujton në vetën e ti, unë do të kujtoj ata në vetën time. Dhe mbaj një men mirë, ju lëzë fjallën, unë, kush është aji që i thot ene, unë, është aji Allah të bare kjo t'ala. Pra nuk e thot të robi në vetën e ti, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, vetëm që robu lalemin i gjelle wa ala kujton këtë njeri në vetën e ti subhanem. E në qofë se Allahu të kujton, vallahi kam për me të zbrit mirësit e Zoti gjelle gjelalu. Wa in dhekërani fi mele, dhekërtuhu fi mele'in khejrin minhum, e në qoftë të se robi më kujton mua në një tubim, unë do të kujtoj atë në një tubim më të mirë. Fela ilaha illallah, çfarë tubime të mira i ka Allahu te bareke ve teala me melekët e tij, ku i shfaqen kaderet, ku i shfaqen të ardhmen e krijesave, e të kujton emrin e çdo njeri prej nesh, vetëm se ne jemi unë në një xhami dhe haftazi të kujtojmë fjalë emrin e Zotit te bareke ve teala. O ju vëllezër, lutem Allahun subhanahu ve teala që të jemi për atyre që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: dhe nuk ulet një grup njerëzish në një xhami ta kujtojnë Allahun vetëm se pasi të çohen prej atij mejlisi një thirrës prej qielli thërret dhe thot: qumu maghfura lakum qad buddilat sayiatukum hasanat, çohuni me mëkate të falura dhe të falur dhe të mëshiruar Allahu te bareke ve teala va ka zëvendësuar gjunahet nëse vape. Cili prej nesh nuk bën gjunahe dhe mëkate natën edhe ditën? Jemi afër atyre, por ja që në përmjet këtyre mejliseve Zoti Gjellewala jo që na falë dhe na mëshiron, por na i këthen gjunahet në sevape, qofshim për tyre, ja Rabbel Alamin. O ju dashamir të mi, o ju robër të Allahut, në qofë se këto shpërblimi që u përmendën ma herët janë për ne të gjithë dhe ishallah na kaplojnë këto sevape dhe shpërblime, atëherë si do t'jen këto sevape për ideatorët e këtyre mejliseve, si do t'jen këto sevape dhe shpërblime për organizatorët e këtyre mejliseve. Andaj e lusë Allahu Gjellewala që ti shpërblen ata dhe shfrytëzoj rasti që ti falenderoj e që më kam përzjedh edhe mua që t'im në mesin e juj të flasim diçka për dinin e Allahu te bareke ve teala. Zoti shpërblet me mirësi të dunjas dhe të ahiretit. Por atyre vëllezërve u kisha thënë, vazhdimisht kujtojeni një emër prej emrave të Allahu te bareke ve teala, i cili është emri Allahut e shekur, falenderues dhe mirënjohës. Wallahi, ne të gjithë do të jemi falënderues ndaj tyre. Por ja që Rabbul Alamin paska një emër e shekur që do thot falënderues, nuk falënderon kush si falënderon ai. Nuk është mirënjohës ndaj dikujt siç është mirënjohës Allahu te bareke ve teala. Andaj përgëzoi o ti robi Allahut që mbajte gajlen dhe ishe ideatori dhe ishe organizatori i këtyre takimeve dhe këtyre mejliseve, se ke një Zot që shumë të falënderon. E ke një Allah që shumë është mirënjohës ndaj teje, e ai e di se si të shpërblen dhe ai e di mirënjohjen ndaj teje. Lusallahu xhellahu ala që mos na privon të gjithëve nga falënderimi
dhe me njohje e ti. Të ndëruar vlezër, Robert Allahut, me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, kam përzjedh që të flasë para jush për një çështje dhe një bised e cila mendoj që shumë e rëndësishme që ne të këshillojmë vetët njëri tjetrin vazhdimisht në takime dhe mezhliset tona, pasi që jetojmë në një kohë ku sprovat e dyshimeve edhe sprovat e epsheve në anën tjetër në po na servohen dhe po na ofrohen natën edhe ditën. Në momentin e parë që njeriu hap telefonin dhe hinë për këto rrjete sociale, vetëm që i shfaqet dhe i servohet para vetes sprova e madhe e epsheve, në anën tjetër edhe sprovat e mëdhaja të dyshimeve, ku ne jetojmë ju vëllezër në një kohë ku çdo kush mund të fletë në emër të Allahut dhe në emër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm se e zbukuron atë llogon e tij apo zbukuron profilin e tij, emrin Ebu Filani dhe Ebu Alani, dhe nxjerr në ajete dhe hadithe dhe ne mendojmë se kjo shehul Islami i këtij zamani. Andaj ne kemi nevojë që të këshillojmë njëri tjetrin për qëndrimin në fenë e Zotit të Barëke ve Teala. O ju vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ju flit të sahabëve radhiyallahu anhum dhe po ju thonte se te kunu fitenun ke qita al lejli muzlim, do të vinë në fundin e zemanit sprova dhe fitne si copa errësirës të natës. Pra pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam po përshkruan rrezikun e madh të fitneve dhe sprovave në fundin e zemanit si copa errësirës të natës, ku njeriu nëse dhe gishtin e vet e nxjerr nuk e sheh. Pra njeriu në fundin e asaj kohe do të jetë i humbur. Nuk do të sheh, nuk e dija, do të ecën majtas, djathtas apo do të ecën majtas. Sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yusbihul mar'u mu'mina wa yumsi kafira. Allahu na rujt. Thot i dërguari Allahu te salatu wa salam, do të gdhihet njeriu në agimin e mëngjesit besimtar, pra do ta falë namazin e sabahut në rreshtat e besimtarve, o jum si kafira, edhe do të arrijë akshami kafir. Au jum si mu'minen wa yusbihu kafira, apo do të arrijë natën si besimtar dhe do të gdhihet nesër në mëngjes si pabesimtar. Pra do të vjen ai vëllezë në fundin e atij zemani ndryshimi aq i shpejt sa që mbrenda natës njeriu ndryshon imanin në Allah të bareke ve taala. Në hadithin tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "El qabidu ala dinihi yawma idhin kal qabidi ala jamr." Ai i cili do ta mban fen e tij në ato ditë do të jetë si njeriu i cili e mban prushin edhe zjarrin në dorën e tij. Dhe ne e dimë ju vëllezër që kjo shprehje figurative Resulullah sallallahu alaihi wasallam është shumë e madhe vallahi. Njeriu kur e mban prushin e dorë e lishon me një herë. Andaj është rreziku se njerëzit kur ta kapin Islamin atë fund të zemanit, rreziku që ta lishin me një herë. Për këtë arsye ju vëllezër, pra ne kemi nevojë që të këshillojmë njëri tjetrin për faktorët dhe shkaqet për qëndrimin në fenë Allahu te bareke ve teala pasi që çështja që ka aq e rrezikshme. Andaj ju Robert Allahut, e para prej faktorëve dhe shkaqeve të qëndrimit tënd në fenë Allahut e bareke, dëgjohet i robi Allahu se vala e epsheve dhe dyshimeve shumë e madhe është el iltija ila Allahi te bareke u teala, të gjim prejhin dhe strehimin të ka Allahu te bareke u teala. O ti djalosh, o ti cili je edhe ke kapdinin e Allahu te bareke u teala, dije se Islami është begatia më e madhe që ta ka falë Allahu te bareke ve teala. Dhe ta dish o ti robi Allahu se iblisi i është betu madhërisë Allahu ta zogjel që do t'ju shkon njëze prej në të djath, prej në të majt, nga para dhe nga pas, wala te gjidu e këtharohum shakirin, dhe shumicën e tyre nuk do t'a gjish o Allah falemderuat. Pra iblisi moton e ti e ka nxjerrë njerëz nga dini Allahu te bareke ve teala, andaj kemi nevojë që prehjen dhe strehimin dhe poruljen dhe nështrimin ta gjim para Allahu te bareke ve teala. Andaj në qoftë se ne i kthehemi traditës të pejgamberit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e kush ishte ai o ju vëllezër, atit të cit i zbit të Gjibrili natën edhe ditën me shpallin nga anë e Allahu të bare kjo të alem, me gjitha të transmiton Shehreb një Haushëb radiallahu anhu, thot shkove një dit për ditë dhe tek nëna e besimtarve Umu Seleme radiallahu anha dhe i thash: oj nëna e besimtarve Umu Seleme, më të rego kur pejgamberi Allahut ishte në shtëpinë tënde, cila ishte duaja dhe lutja që më së shumti e bënte? Ajo radiallahu ta'ala anha i tha: mëse shumëti që e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të lutet,
يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. أرطلوسي زمبرave edhe i shikimeve përforcoma zemrën time në fen tante. O vlezër, në qoftë se pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam paska pas nevoj që më së shumë ti të lutet Allahu te bareke u teala për qëndrim në fen e Zotit Gjellewala, atë çka mund të flasim ne, andaj vallahi ta dim të gjithë se një prej shkaqeve kryesore të devijimit nga dini Allahu te bareke u teala ose ne nuk i lutemi shumë Allahu Gjellewala që ta merr qëndres dhe për qëndrim në dinin e ti. Andaj Allahu te bareke u teala tha feloula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Allahu jalla wa ala thot nqof se ne ti o Muhammed nuk do te kishim por forcu ne fe ti do te kisha anu pak nga ana e tyre. Pra Allahu te bareke u teala po ja bën me dije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se qendrimi ne kët fesh ne dorën e Rabbul Alaminit, andaj kërkojeni vetëm prej atij. Andaj ju vëllezër, ju e dini të gjithë se ishte prej traditës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që çdo kur e dëgjonte ezanin hayya salah thonte la hawla wala quwwata illa billah. Pra kur e dëgjonte ejanin në namaz ai thonte nuk ka ndryshim dhe forcë vetëm me Allahun. Pra vërtet ne bëhet thirrje për namaz, po vallahi nuk mund të udhëzohemi në drejtimin e xhamisë në qofë se Allahu të barë kjo tala nuk në udhëzon. Dhe sa erë që e dëgjon të hajja alë lë felah, e janë në shpëtim. Aja li salatu wa selam thante la haula wa la kuwete illa billah, nuk kanë ndryshim dhe forcë vetëm e Allahun. Pra unë nuk mund të ndryshojnë nga një gjendje në një gjendje, dhe nuk kam forcë që të ngritë për në gjamin e Allahut dhe të binë ruku dhe në sejde vetëm e Allahun. Por këtu ju vëllezër, një mesele, një çështje shumë e rëndësishme që të dalë pak për temës. Në qoftë se çështja që ka e gjitha në dorën e Allahut, atëherë kjo do të thotë që Allahu xhallahu ala na i paska hapur zemrat e që ne në këtë kohë sot vim në një xhami për xhamive të Allahut. Andaj alhamdulillah. I vallahi, po të mos kishte dasht udhëzimi Allahut që t'i hapur zemrat tona e që ne të shkelim xhamiat e Allahut te bareke u teala për të cilat vende pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte e habbu lbikai ila Allah mesajiduha, toka më e dashur e Allahu të gjamia, vallahi nuk do të kishim ardhë. Andaj elhamdulillah në fillim, elhamdulillah në mbarim. Pra jo vëllezër, i kthemi asaj bisede që mi duke folë se shkaku kryesor i qëndrimit tënë në fenë Allahu të bareke u teala është lutja dhe duaja, në shtrimi dhe përulja para Allahut azza wa jall. Andaj o ti robi Allahut, mos nguro në lutjet e tua në fundin e natës, pra në namazin e vitrit, por edhe në sejdë, por edhe mes ezanit edhe ikametit, që ti lutesh Allahut azza wa jall, o Allah, nim përqendrim në këtë fe. Po ju vëllezër, çështja për qëndrimin në fenë e Zotit xhallahu është madhështore. Ju e dini rastin se kur i erdhi fundi jetës Imam Ahmedit radiallahu anhu, për të cilin thonte djali i tij i ka dit 1 milion hadithe për mes të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi momenti i fundit të jetës dhe shet djali i tij se baba, pra Imam Ahmedi, është në agoninë e vdekjes, nga se normal ai shihte shenjat e agonisë të vdekjes, i shkon djali dhe i thot: o bab, thuj la ilaha illa Allah. Imam Ahmedi, o jo vlezër, i thonte la ba'du, la ba'du, jo ende, jo ende. Dhe pasi që u kthjell Imam Ahmedi, dështë të ursi Allah që të kthjellet, djali i afrohet dhe i thot: or bab, unë të kujtoja shahadetin la ilaha illa Allah, a ti më thaj la ba'du, la ba'du, jo ende, jo ende. Dhe to biri më erdhi iblisi dhe më tha: shpëtove, o imam, shpëtove. Nëse dhe iblisi nuk e dinte se ndoshta ai momenta do të jetë momenti i vdekjes apo jo, por deri sa i pa agoninë e vdekjes, iblisi vrapoi që të devijonin Imam Ahmedi në momentin e fundit të jetës. Imam Ahmedi për ju i thati: jo ende, jo ende. E djali ti mendoi se Imam Ahmedi po i thot djalit të tij, edhe kundështoj shahadetin, por nuk ishte e tillë. Pra i tha iblisit: andaj ju robër të Allahut, ne nuk e dim asnjëri prej nesh se si do të jenë fundi për ne. Andaj tregohet nga Imam Malik ibn Dinar radiallahu anhu, i cili qohështe shpeshen natën qante, kapte mjekën e ti dhe thonte: ja Rabb,
قد علمت ساكن الجنة من ساكن النار ففي أي الدارين مالك أو الله تيديش بانور تجنيتت ذكوشين بانور تجهنمت أو الله مالكو كدوتيت يا الله ما جنوني يا روبرت الله تمام مالك بن دينار تجيتيت نفيت e hargjoj në shërbim të dinit Allahut Azza wa Jall. Çan natën në fundin e natës pas ibadetit rukuz dhe sejdë që ja bën Allahut Azza wa Jall e kapën mjekën e tij dhe thotë o Allah ti e di se kush është prej banorëve të xhenetit dhe kush është prej banorëve të xhenemit fe fi ayyi darin malik ku do të jetë maliku kush vendi im ja rob e treguohet për Sufjan al-Thauri rahmetullahi alayhi që vallahi këto emra i vëllezër vetëm kur i dëgjon robi i shtot i mendi se jetën e harxhon në shërbim të fesë Allahu subhanahu wa taala në momentet e fundit të jetës çante radiallahu anhu dhe ti kush i tha o Sufjan apo Abu Said apo qesh për mëkate dhe gjunahet tha vallahi çështja e mëkateve është e lehtë po por qaj se kam frikë en la yusleb al-imanu minni që mos më mirët imani në fundin e jetës. Si që kanë thënë pleqë dhe tonë, e lusim Allah, unë që të nëjmer shpirti me iman edhe besim. Po vallaj, edhe shpeshe radiallahu ta'ala anu thënë të në një fjallë që kam qifta ledzoj para ju, thënë të e khafu e në ekune fi ummi l-kitabi shëkija. Thëtë shpeshe thënë të kam frikë vallaj që të mosiem në libel në Allah, pra në lohi mahfudh, pe të dëshpruarve në ditën e kiametit. E shpeshe kër e takoni njëzit, Imam Ibrahim ibn Adhemi rahimullahu ta'ala dhe e qihna të të mbërzitur dhe të lodhur i thonin o imam se shpesher nuk të shohin që të busqeshish thot vallahi disa gjera nuk më lanë të busqesh një për e tyre kur e kujtoj që kur kam qenë në barkun e nënës dhe me lekët i ka thonë Allahut ja Allah shëkiju në mseid o Allah ki njeri a do tjetë për të lumëturve apo për të dëshpruarve dhe nuk e di se qarë gjevapi ju ka thonë Allah me lekëve kur më kujtojt momenti fundit i jetës që të vinë me lekët e Allahut nuk e di a do të vinë me lekët e mëshirës apo do të vinë me lekët e dëminit dhe kur më kujtojt dita kur do të dalin para Allahut Azza wa Jall nuk e di a do të më thotë o Ibrahim shko në xhenet apo shko në xhenje. Andaj jo vëllezër pra përsëri kthehemi tek çështja se është shumë e rëndësishme vallahi ajo është lutja dhe duaja që Zoti Bujar Xhelal Xhelalu na mëshiron dhe na përforcon në dinin dhe në fenë e tij ya rabbel alamin. E dita o ju vëllezërit e mi Allahu ju ruaj dhe ju mëshiroj dhe ju shpërbleft që i keni thejt gunjët në xhamiat e Allahut për hatër të Zotit subhanahu wa taala. E dita për shkaqeve dhe faktorëve pra në qëndrimin tënë dhe fene Allahut dhe në të rëndësishme shumë ajo është el ilmu u në nënhegjijet u fi fehmi din i thuet dituria apo kuptimi dhe metodologjia në fene e Allahut të barike u të ala dhe do të digjojmë dhe do të kuptojmë u lëzë se kjo qështje shumë e rëndësishme që çdo njeri për ne të mbetet i qëndrushën në fene Allahut dhe t'i bën balë sprovave dhe fitneve në jetën. Të ndërruar vëllezër, fillimisht kuptojeni se pejgamberi juaj sallallahu alaihi wasallam thonte inna dine yusr. Feja e Allahut është e lehtë. Në ajetin e Allahut, Allahu xhallahu anhu në ajet Kur'anor thotë: "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allahu nuk i obligon robërit për të mundësive. Pra Zoti xhallahu xhelalu na ka zbrit një fe e cila është shumë e lehtë, e cila përputhet plotësisht me natyrën njerëzore. Fitrat Allahi lati fatara an-nas 'alayha la tabdila fi khalqillah. Allahu xhallahu ala thotë kjo është natyrshmëria. Pra kjo fe është natyrshmëria që përputhet me natyrën njerëzore, nuk ka ndryshim në krijaturën e Allahut. Pra Allahu xhallahu ala si e ka përsos krijaturën e qiellit dhe të tokës, e ka përsos fen e tij xhallahu xhelalu. Pra është në përputhshmëri të plotë me vetë njëri jonë. Mirë po, nga vjen o ju vëlezër mos dëshira njerëzë për të praktiku fene Allahu të bare kjo tala, vjen shpeshem nga mos kuptimi i drejt, nga mos kuptimi i drejt i fesë Zotit Gjellë Gjellalu. Të ndërua vëlezër, digjoni ju lutëm dhe kuptojeni mirë. Ki dini madhë, ki islam që ne ka falë Allahu Gjellë Wala, zbriti për 23 vite. Allahu te bareke ve teala për plot 23 vite nga dal nga dal po ja zbritë ajetet kuranore pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo vallpse Allahu xhallahu ala thot në Kur'an wa qala alladhina kafaru laula unzila alaihi alquran jumlatan wahida dha ta tsit nuhuan
i than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu xhellahu ala na tregon se pa besimtarët than laula unzila alaihi alquran jumlatan wahida, ah, sikur të kishte zbrit, apo pse nuk ka zbrit ki Kur'an i plot libër nga qielli në tokë. Allahu xhellahu ala thot kedhalika linuthbit bihi fuadak warattalnahu tartila. Allahu xhellahu ala thot ne e zbritëm kët Kur'an ngadal ngadal që të vaporforcojmë juve zemrat. Allahu akbar. Pra o ju vëllezër, kjo është metodologjia dhe kjo është dituria. Andaj fokusojuni në çështjen e dytë, ajo është dija dhe metodologjia në kuptimin e fesë Allahu të ndihmon që ti të mbetesh i qëndrushëm në fenë Allah. Pra vetë Zoti xhallahu ala po e pohon një gjë të tillë në Kur'an. Kedhalike linuthbit bihi fuadek. Ne o ti Muhammed, o ti i dërguari i Allahut, ta zbritëm Kur'anin për 23 vite, pra ngadalë ngadalë derisa të qetësohet dhe të përforcohet zemra ite në fenë Zotit xhallahu xhelalu. Andaj ju robër të Allahut, në qofë se ne e meditojmë se pse Allahu te bareke dhe cila është urësia që Allahu xhallahu ala ja ndaloi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam alkoolin me gradualitet, ngadalë ngadalë. Bile dhe ajetet e alkoolit jenë të përmendur në Kur'an. Në surën Bekara Allahu xhallahu ala thotë: "Yes'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun kabeer." Të pyesin ti për alkoolin dhe bigjozin, thua ju atyre se në të ka dëm. O me nafi ulinat, por edhe ka dhe dobi. Një pjesë e sahabëve radiallahu anhum vetëm se e kuptuan se për deri se diçka është e dëmshme, njëri ju do t'a lenë. Por jo të gjithë. Pasaj erdhi ajeti tjetër në surën Nisa, ku Allahu xhallahu ala thot ja, pra grada e ditë, gradualiteti në kuptimin e islamit. Allahu xhallahu ala tha: "Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu s-salata wa antum sukara." O ju që keni besuar, mos ju afroni namazit duke qenë të dehur. Pra kjo shkalla e ditë. E njerëzit falen 5 herë në ditë dhe si e till, fillojnë ngadalë të largohen nga kjo ndalesë. Pastaj vjen etapa e tretë ku Allahu thot: "Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min 'amali shaytan." Me të vërtet alkooli, bigjozi, lojnat e fatit, të gjitha të fëlliqura për punëve të shejtanit, andaj largohuni. Dhe kështu ju larguan sahabët radhiyallahu anhu. Pse o ju vëllezër? A nuk kishte mundësi Allahu i madh qoftai dhe është i madh te bareke ve taala. A nuk kishte mundësi Zoti xhallahu ala që ta zbritën këtë ajetin e fundit që në momentin e parë dhe t'ju thot sahabe radiallahu anhum, alkoholi dhe këta të gjithë jenë prej punëve të shejtanit, andaj shmangjoni, ishte i mundshëm te bareke ve taala dhe s'ka dyshim në të. Po pse Rabbul Alamin e përdori këtë gradualitet në ndalesën e këti mëkati, që kështu është në tërshmëria njërzorë, ju vëllëzër, nuk ka mundësi që njëri ju, apo një fe e cila ka zbrit për 23 vite dhe ne të hymë në të mërënda ditës edhe natës. Andaj, këthejmë për sëri dhe themë, ju vëllëzër, se për shkaqeve të qëndrimi tëndë, në fenë e Zotit tëndë, është gradualiteti në kuptimin e islamit. Andaj dëgjojni ju vëllezërit e mi fjalën e Aishës radhiyallahu anha, e cila thonte: "Kana awwalu ma unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhikrul jannati wan nar hatta idha rusikha al-iman fi qulubihim jaa al-halal wal haram." Aisha radhiyallahu anha, jeja e par e cila i zbriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte përmendja e xhenetit edhe xhehenemit dhe besimin në Allahun te bareke ve teala, derisa u ngulit imani në zemrat e njerëzve, pastaj erdhi halalli edhe harami. Pra o ju robër të Allahut, qoftë në vetët tona, qoftë në familje apo në shoqërinë tonë, është shumë e rëndësishme që ne kur dëshirojmë të shfaqim dikujt fenë e bukur islame, të shfaqim me gradualitet, nga se kjo është natyrshmëria e kësaj e këtij dini dhe kështu i zbriti pejgamberit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, por këto është një çështje shumë e rëndësishme, ju vëllezër, pra kur jemi ke pika e dytë, që për shkaqeve të qëndrimit në fe është pra dituria dhe metodologjia e kuptimit të islamit. Dikush prej jush mund të pyet, atëherë si ka mundësi që ne të kuptojmë këtë lloj metodologjie të kësaj feje, të cilën Allahu te bareke ve teala plotsoi për plot 23 vite? Allahu te bareke ve teala na thot në Kur'an: "Fes'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun." Ktheuni tek të Zotët e dijes për diçka që nuk e dini.
Andaj ju robër të Allahu, nuk në ka urdhëru Zoti i Gjelle Gjelalu që në kuptimin e feston të kthehemi librave, atë në të rëndësishme për të kuptu islamin, por më e madhja është për çdo problem dhe për çdo paqartësi që ne të kthehemi të Zotëve të dijes. Andaj, kanë nësu, për shemë njëzit në kone për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i vinin të dërguarit të Allahut me një pyetje të njëjtë, por përgjigja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte ndryshe. Vinte dikush dhe i thonte, ja Rasulullah, ayul a'mali ahabbu ila Allah, o i dërguari i Allahut, cila vepër është më e dashur tek Allahu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thonte, al-imanu billah, imani në Allah subhanahu wa taala. Vinte dikush tjetër, po ja parashtronte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të njëjtën pyetje, por përgjigja ndryshonte. Ja Rasulullah, ayul a'mali ahabbu ila Allah, o i dërguari i Allahut, cila është vepra më e dashur tek Allahu? Ai sallallahu alaihi wasallam i thonte, as-salatu ala waqtiha, namazi në kohën e saj. Dhe vinte dikush tjetër, po e parashtronte në njëjtën pyetje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thonte, sadakaja, e kështu me radhë. Pse o ju vëllezër? Nga se kjo është e rëndësishme që ne, në qofë se dëshërëm të dim kuptimin e drejtë të islamit, duhet pa tjetër që t'i këthemi hoxalarve dhe djetarve, dhe kështu edhe në mësoj Zotë i në të bareke vë ta'ala. E treta ju lezër, por dëshërë t'i përsërisin shumë të rëndësishme, pra e para ju robër të Allahut, pe shkaqeve të përqëndrimi në fene Zotë i Gjellë Gjellalu, pra ishte strehimi të ka Allahu, lutja, dhe për ulje dhe nështrimi para Allahu të bareke vë ta'ala. E dita ishte kuptimi dhe metodologjia e drejt e fesa Allahu të bareke vë ta'ala, me qëllin që ne me një gradualitet të ngritemi në rrugëtimin tonë dhejtë Allahu të zëvëgjel. Për këtë arsiju ju vëllëzër, dhe kur Herakli, një dhe mbetërve të asaj kohë, e pyetje e Ebu Sufjani, o Ebu Sufjan, këta njëzi që e pranin fenë e Muhammedit, a ndodhen që në njëri për tyre të zmrapset? Tha jo. Pas a i në fundë e Herakli dhe hake dhe l'iman, i dhe khalapat ku beshashet hul kulub, kështu është imani, kër e godet loqkën e zemrës, pa kër i e iman në zemrë njëri, nuk ka mësi që të zmrapset. Po pse ndodhën sotë, ju vëllezër, që dikush falet në safin e muslimanve, natën edhe ditën lexon Kur'anin dhe është i lidhur për xhamiet e Allahut, kur në një moment e shohim, filani nuk falet. Finani është këthi në rrugën e harami dhe të mëkateve. Pse? Për arsirë se nuk ka hi imani në zemrën e të njeriu, nuk e ka prek imani loqkën e zemrës e tio, ju vëllezër. Apo, më mirë themi, nuk e ka kuptu drejt gradualitetin dhe shkallët e fesë Zoti Gjelle Gjelalu. Kurse faktori treto, ju vëllezër, pe faktorve të qëndrimit tëmë në fene Zoti Gjelle Wala, është ikhlasi, që vepra të ju vëllëzë të bëhen vetëm për Allah. O ju vëllëzë të mi, dijeni se në ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se gjdo vepër vallahi sa do e vogël që bëhet, në qofë se një jeti, nuk është për Allahun të bare kjo tala, vetëm se jo vepër do t'i shkatrim për atë njëri në dunja për ahiretit. Andaj, shkakuse ndë njëherë ndodhën që dikush falet edhe pastaj devion nga namazi, dhe i dje ishte në safin e muslimanve dhe sot nuk është, vetëm se vepër nuk kanë qenë të sinqerta për Allah, për ndryshe vallahi në qofë se veprat bëhen për Allahu xhallahu ala, nuk i takon urtësisë së Allahut subhanahu teala që ta devion robin e tij. Andaj dijeni ju vëllezërit e mi se ihlasi dhe sinqeriteti është shpëtimi i robit në dunja edhe shpëtimi i atij në ahiret. Për ta kuptuar këtë realitet, në qofë se kthehemi në ngjarjen e Jusufit alayhi salatu wassalam, ku Allahu te bareke ve teala po na i përshkruan këtë rast të këtij pejgamberi të Allahut, të këtij pejgamberi të madh në Kur'an, dhe thot një prej ngjarjeve të këtij pejgamberi është ngjarja kur ajo gruaja e bukur me stolitë e saj në vet pallatin e saj po ia mshelën, po ia mbyllën derën Jusufit alayhi salatu wassalam. Imagjinoni vëllezër, grua e bukur me stolitë e saj në vet pallatin e saj, ajo ia mbyllën derën Jusufit dhe e thret atë për një imoralitet hejtelek. Allahu Jalla Wala po na tregon në Kur'an se Jusufi alayhi salatu wassalam tha: "Ma'adallah, innahu rabbi ahsana mathwaya." Më rujt Allahu. Me të vërtetë Allahu Jalla Wala është bamirës ndaj meje. Pra kush çka e shtiri Jusufin alayhi salatu wassalam që në këtë pozitë, i vëllezër, u shumë errant në këtë moment dhe në këtë çast kur ai vet ishte djalosh, po e thëret një grua me bukuritë dhe stolit e saj në vet pallatin e saj, dhe ajo ja mbyllën derën, dhe Jusufi alayhi salatu wassalam që ndron para kësaj sprove të madhe me bindjen e tij në Allahun xhallahu ala,
Allahu te bareke ve teala po na i tregonu ju vëllezër në fundin e këtij ajeteve shkakun kryesor pse Jusufi mbeti i qëndrueshëm në fe. Thot Allahu innehu kana min ibadina al-mukhlasin, ai Jusufi ishte, ai Jusufi ishte pe robërve tanë të sinqert. Pra ju vëllezër, për faktorëve kryesor për qëndrimin tanë në fenë Allahut Azza wa Jalla është sinqeriteti. Pra në momentin që robi është i sinqert në ibadetet dhe adhurimet e tij për Allahun, Zoti Xhellahu Ala nuk e korrit, nuk e turpron në ditët e turpit të madh. Andaj, nëse Jusufi alayhis salatu wasalam dhe asesi për një pejgamber të Allahut të kishte vepruar atë veprim të ulët, do të ishte nënçmu, ashtu siç thonte Allahu Xhellahu Ala: واستبق الباب وقدت قميصه فألف يا سيدها لدى الباب. Në momentin që Jusufi bashkë me gruan e mbretit vrapon pas derës dhe u hap dera, elf ya sayidha albab, e gjetën mbretin tek dera. Pra mbeti o ju vëllezër ishte tek dera dhe bëhte gati që ta hap atë. Në qofse dhe hasha se si vallahi për një pejgamber të Allahut do të kishte ndodhur e kundërt e asaj që ndodhi, do ta kishte pa mbreti një pozitë të ullët për një njeri, por ja që Rabbul Alemini e mbrojti Jusufin dhe bile edhe bëri shembul për çdo djalosh i cili mbron derin e ti për hatër të Allahu të bare kjo të le deri në ditën e kiametit. Pse o jo vëzër, e gjitha pra innehu kane min ibadin e në mukhlesin, a i ishte për robërve tanë të sinqert. Por jo, këthuhun edhe maherët o jo vëzër, në ditët e para kur Allahu të bare kjo të ala e kënuja Ademin alayhi salatu wassalam. Pastaj deshte urtësia Allahut Azza wa Jalla që Ademi bashkë me Havën dhe gjithë bijtë e tij deri në kiamet zbresin në tokë. Iblisi mallkuar u beton në madhërinë e Allahut te bareke ve teala dhe tha wa izzatike ve jalalike la ughwiyannahum ajma'in. Pastaj madhërinë dhe kenarin tënde u Allah do t'i devijoj të gjithë. Bajnë mirë me nëmbiroj vëllezër, u betu iblisi në madhërin dhe mbretërin e Allahut dhe krenarin e ti, se do t'i devjoj të gjithë. Kjo është daveti iblisit. Për çka tha, illa ibadeke minhumul mukhlasin, për pos robërve të tu të sinqert. Allahu Ekber, iblisi e dinte, se ndaj robërve të sinqert, Allahu nuk ka pushtet. Innehu lejse li alihi min sultan, o Allah, unë nuk kam sultan dhe pushtet ndaj atyre njerëzve. Andaj ju vëllezër, përsëri jemi këtë çështje dhe faktori tret, pra sinceriteti nuk e toleron iblisi që të ketë sultan dhe pushtet mi njeriu dhe që ta devion atë. Andaj Allah, që ti korrigjim vepra dhe punët tona, që të gjitha të jenë të sinqerte për Allahun e zogjit dhe përgëzoju me khair pas asaj. Por jo vetëm ajo, ju vëllezër, sinceriteti do ta përforcon njeriu edhe ditën e mahsherit, ditë kur do dalin para Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Idha jama'a Allahu al-awwalin wal-akhirin li-yawmin la rayba fi nada munadin." Kur do ti turbon Allahu njerzit, edhe unë edhe ti do të jemi aty në një ditë në të cilën nuk ka dyshim, do thërret një thirrës. Ai është i madhi Allah. Men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri فليطلب ثوابه من عند غير الله. Kush e ka punu një vepër për dikën tjetër pos Allahut, let shkon dhe let ta kërkon sot sevapin tek ai njeri. Fa inna Allah aghna shuraka, yani shirk, nga se Allahu është më i panevojshëm që dikush ti bën atij ortakri. Allahu Akbar. Po ju robër të Allahut, në qoftë se ne kemi mund qoftë një vepër për dikën tjetër pos Allahut, shumë mirë, do të dalish para Allahut Azza wa Jalla atë ditë dhe do të thotë: "O filan, shko merë sevapin kaj personi për të cilin ti e kërkove dhe e bëre për atër të ati." Andaj ju robër të Allahut, çka të na shpëton në atë ditë të madhe? Vetëm vepra e sinqertë që bëhet para Allahut te bareke ve teala. E Allahu Jalla Jalalu thot në Kur'an: "Yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum." Atë ditë do t'ju bën dobi vetëm të devotshmive dhe të sinqertëve sinqeriteti i tyre. Andaj ju vëllezër dhe ju robër të Allahut, edhe ai që folën, edhe ne që dëgjojmë, Allahu Jalla wa Ala bëf për të sinqertve, nga se s'ka dishim se është një prej veprave më të rënda dhe më të vështira, sa që Sufjan Theuri radiallahu anhu, a kush ishte ai prej djetarve të mëdhej të islami, thonte: "Jahedtu nefsi 20 amen ala l'ikhlasi wa niyyah." Thot: "E kam luftu vetën time 20 vite
për sinqeritetin dhe njetin. Pra njeti o ju lezër nuk është diçka që pretendohet dhe del dikush para jush dhe thotë njeti, njeti, por është diçka që duhet të luftohet dhe të mundohemi që të gjitha veprat i bëjmë të sinqerta për Allahun te bareke ve teala. Të ndërruar vëllezër, para se të dalim tek pika e katërt dhe ndoshta na ka mbetë edhe pak, Allahu i shpërblet për sabrin dhe durimin. Të ndërruar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar një ngjarje shumë interesante nga popujt që kanë qenë para nesh, por që është vërtet madhështore në mbasi që jemi tek çështja e ihlasit dhe sinqeritetit. Thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, ishte kush ishte para jush tre djelmosha, të cilët derisa ishin duke ecë në një udhtim. Jo dini të gjithë hadithin, por do ndalemi pak tek pika e sinqeritetit dhe ihlasit dhe se çfarë rëndësie ka ajo në qëndrimin tonë në fenë e Zotit te bareke ve teala. Pa dëshirë vazhdimisht jemi të fokusojmë tek pika kryesore, jo ndonjëherë tek disa detaje që dalim pa dëshirë. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po tregon rastin e këtyre tre djelmoshëve, të cilët derisa kanë qenë në një udhtim, vjen nata dhe shoh një shpellë dhe hyn në të për të pushuar. Mirë po, deshte Allahu te bareke ve teala që një gur i madh kalon edhe bije në tek dera dhe porta e shpellës. Dhe ata mundohen që ta shtrin dhe ta largojnë guri, me qenë që të dalin për shpellës, por ja që guri më nuk lëviste. Pra mbeti ju vëllezër që ata para vetes e shohin vdekjen. Por njëri prej tyre tha, o ju vëllezërit e mi, çdo njëri prej nesh leti lutet Allahut Azza wa Jall me veprën më të sinqirë që e ka bën ndonjëherë në jetë për Allah. Allahu Akbar. Me veprën më të sinqert që e ka bën ndonjëherë për Allah. Dhe çohet njëri prej tyre dhe lutet me një lutje, hadithi është i gjatë, ku në fundin e saj thonte: Ya Rabbi, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha wajhik, fa farrij 'anna, o Allah, në qoftë se atë vepër e kam bërë për hatër të fytyrës tënde, o Allah, jep në rrugdalje. Për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lëvizi guri, por jo aq për të dalë. Pastaj u ngrit i dyti. Tha, o Allah, këmë po një filan vepër, nuk dëshirë të zgjas hadithin. E përmendi vepërën e ti, ja Rabbi, në qofë se këmë po për hatër të fitirës tënde, ja Rabbi, lëvizë gurin. Tha dhe lëvizë guri, por jo edhe aqë për të dalë. Pastaj në qohet edhe i treti edhe përmendën një vepër që ka bërë ndo njëherë në jetë për hatër të Allahu dhe tha, o Allah, in kun të fealtu dhali ke pëtika vëgjik. Fa farrij 'anna, o Allah, në qofë se këtë vepër e kam bërë për hatër të fitirës tënde, o Allah, jep në rrugdalje, jep në rrugdalje. Tha dhe lëvizë guri dhe të shpëtuan. O ju vëllezërit e mi, a ishte guri vërtet, kurse ne i kemi gurët figurativ në jetë, e që jenë pengesat në rrugëtimin të ndonjë drejt Allahu te bareke ve teala, që ndoshta ndonjëri janë mëkate dhe gjunahet, andaj le vazhdimisht thuj, o Allah, që e kam bërë një vepër për hatër të fytyrës tënde, jep më iman dhe besim. E më rrugdalin në çështjet e jetës. Vallah, jo ju vëllezër, problemi dhe halli më i madh tek i cili do të kalon çdo njeri prej nesh, do të jetë momenti i fundit, e kur vim me lekët e Allahut te bareke ve teala që të na i marrë shpirtrat për të dalë nga kjo botë, në atë rast kush të na shpëton? Pos veprave të sinqerta për Allah te bareke ve teala. Allahu jalla wala fi al-Quran, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, ata të cilët thanë Zoti është Allahu, pas e qëndruan, pra qëndruan në fenë e Zotit jalla wala me sinqeritet, të tenzëru alejhim ul melaike, ella të khafu, ella të hzenu, të tilëve do t'ju zbresi me leket në momentin e fundit të jetës dhe do t'ju thonë mos u frigoni për atë që vjen dhe as mos u brengosni për atë që eleni pas. Pra mos u frigoni për botën që vjen dhe as mos u brengosni për jetën që i keni lanë, pra fëmijët e pasurin, se Allahu do të kujdesë për ata dhe për pasurit e juaj. Pra o ju robër të Allahu, të gjithë kush do të na shpëton? Po sinceriteti për Allah. Po kur do të mbetemi me vetmua në varet tona e të vim me lekët e Allahu të azogjet, do thot me robbuk, kush e zoti yt? Kush prej nesh të mbetet i qëndrushëm në atë moment dhe do thot Rabbi Allah, zoti im është Allahu? Pas atyre të cilet ishin të sinqert në besimin e Zotit e bareke ve teala. Si shëtë dhe Allahu gjellë wala në Kur'an, dhe do t'i përfuqësojmë ata në fjalën e fort, fil hajati dunja fil akhira, dhe ne do t'i përfuqësojmë ata në fjalën e fort në dunja dhe në akhiret, thot djetarët e komentatorët e Kur'anit, thot do t'i përfuqësojmë Allahu në fjalën e fort, pra është në momentin e parë kur do të mbeten të vetmuar në vallë dhe do t'ju thot kush është Zoti, ata do të mbeten të qëndrushëm dhe do të thonë Rabbi Allah, Zoti im është Allahu, te bareke ve teala. Pra ju robër të Allahut, po jap edhe një rezime
kësaj çështje që sinqeriteti dhe të bërit e veprave për hatër të Allahut dhe vetëm për Zotin Xhelel Xhelalu do të jenë ndihmesa jote në ditët më të rënda dhe të vështira të jetës tënde. Pra më e madhja është që të mbetemi pra të qëndrueshëm në fenë e Zotit të Barekë u Teala. Andaj ju vëllezër, nëse kthehemi në gjeneratat e para të umetit, që ato janë shembulli për ne, e shohim se sa prej tyre vallahi thuhet për dikën për të parëve tonë që 40 vite u shfal namaznate dhe gruaja e tij nuk e ka ditë se u shfal namaznate. Nga se çdo natë ka prit derisa të flejnë gruaja dhe fëmijët, pastaj është çu ka marr abdes dhe ka fal për Allah. Kurse ne shpesh sot ndodhen vallahi bilaj namazin e natës që e bëjmë në 10 neshin e fundit, patjetër do të jenë kamerat. Patjetër mashallah te barekallah bilaj aty kur nxjerrët në YouTube një namaz emocional nga hoxha i nderuar filani i biri filanit, Allahu e rujt dhe më shiroft. O vëllezër, këto emocione, këto janë vetëm për Allah te barekehu teala dhe nuk janë diçka që duhet të shfaqet dhe tregohet para njerëzve. Muhammed ibn Eslem rahimullahu teala thonte: "Wallahi in kuntu istata'tu an usalli fi makan la yaruni fihi kiram al-katibin la fa'altu." Wallahi, në çfarë do të kisha pas mundësi që të falem në një vend ku nuk më shohin edhe kiramul katibin, ata që më shkruajnë veprat, do ta kisha bë. Imagjinoni vëllezër, ku kishte arrit imani dhe besimi atyre njerëzve dhe fshehja e veprave, vallahi nëse kisha pas mundësi edhe melekët që më shkruajnë veprat, mos të jem prezant, vallahi kisha bë. Vetëm që vepra të jetë thjesht për ato i cili më sheh. Ai është imani dhe Allah te barekehu teala. Andaj dietarët e Islamit thonë ju vëllezër, sa më shumë që të shtohet njohja e robit për Allahun, aq më shumë do të përforcohet në zemrën e atij sinqeriteti për Allahun. Nga se vallahi, kush e njeh të madhin Allah, tretet kërshi madhërisë atij çdo send. Dhe nuk mundet që të paramendohet që robi pasaj të sheh majtës edhe djathtas. Andaj, o ju vëllezër, tregohet për pejgamberin tonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush ishte ai që dënjëherë ndodhte i vinte pasuria, siç është në njërin prej transmetimeve, një pasuri e madhe nga Bahreini, një prej vilajeteve të gjirit arab në atë kohë, prej luftëve, ganimeti luftës, dhe dikush prej sahabëve erdhi dhe i tha: "O dërguari i Allahut, ka ardhur një pasuri e madhe nga Bahreini." Pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam tha: "Shpërndajeni." Asi nuk tha ndani një pjesë për mua, e kështu më ratë ngjajshme si ajo. Po te Nesër radhiyallahu anhu, hiri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në xhami, pas në namazit që erdhi më një herë, thotë një pjesë e pasurisë të madhe ishte në një qoshtë të xhamis, thotë vallahi as që ja hudhi shikimin. Alehi salatu e sem, se zemrati ishte e lidhë me Allahun të bare kjo tala. Andi ku në një ditë për ditë dhe dikush për sahabëve i than: "Ja Rasul Allah, aflen ti ndo njëher?" Tha: "Innamet ajneje felejen e mu kalbi." Tha: "Në qofë se flen disit e mi, nuk flen zemra ime." Nga se zemrati pushon të tek arshi Allahu të madhë të bare kjo tala. Allahumme salli wa sallim ala Rasulillah. Do shta e zjata nuk e di vallahi. Në kanë betë edhe dy faktor që ndoshta shpejt do ti ashtu, ha? Allah është problem. Atëherë faktori i katërt, në basi dhej në katërt, dhe më thanë zjasim, faktori i katërt për faktorëve, dhe më thanë, apo shkaqeve të qëndrimi tënd, o ju vëllezër, nemi të furë për ne dhe ju kësha lutë, valla, asë një më smendojnë për ata që një jashtë gjamis, se shpeshe ndodhen që ne gjatë bisedave për islam, për shembull, në qoftë se hoxha flet për përgojimin, ne themi e kishte për filanin. E shumë mirë, Allah shpërblet hoxhën që e përmendi çështjen e përgojimit se filani po përgojon shumë. O Allah, shifteja je për përgojuesve. Shifteja je për kësaj për kësaj ndor a e ke këtë cilësi të cilës është duke përmend hoxha. Andaj transmetohet prej Sufjan e Thaurit rahimallahu taala që në një natë për netëve derisa ishte duke lexuar jetin e Allahut azza wa jalla, ku Allahu thot: "E fa naj'alu al-muslimin kal-mujrimin ma lakum kayfa tahkumun." A mendoni ju, pra Allahu thot, a mendoni ju se ne do t'i barazojmë në atë ditë të madhe zullumqarët dhe besimtarët? Qante Sufjan e Thaurit deri në agimin e mëngjesit. Thonte njëri prej hoxhallarëve tonë Medine: "Si ka mundsi, pse qante Sufjan e Thauri?" Nga sa ai ju vëllezër thonte: "E fe ne gjallul muslimine kel mujrimin," ato t'i bëjmë ne besimtarët si zulumqarët. Pra i gishtin e zulumqarëve e drejton të kahvetja e ti. Kurse ne sot themi: "A do t'i bëjmë neve besimtarët si kur zulumqarët?"
Pra ne jemi besimtarët, e të tjerët jemi zullumqarët. Kurse realiteti e ju vëllezër jemi ne jemi ato që i bëm zullum vetes tonë, në raportin tonë me Allahun, në raportin tonë me vetë vetet tonë, në raportin tonë me të afërmit dhe dashamirët tonë. Pra ata njerëz që ju vëllezër çdo herë ja kanë drejtuar gishtin vetë vetes së tyre. Për këtë arsye kur flasim, vazhdimisht flasim për ne që jemi këtu. Pra faktori i katërt për ne në qëndrimin tonë në fenë Allahut subhanahu wa taala është do shumë e rëndësishme. Të vepruarit si pas asaj që e digjojmë. O ju lëzë shpesher në ligjerata, themi në knashi hoxha. Allah është përblev, nuk kemi digju ligjerat si kura jo, për ja që kur dani për gjamis, ne imi po të njëjtët si ata kur him në gjamijet e Allahut, kurse nuk kanë qenë të këtijit sahabët e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe generatat e artët e umetit. Allahut e bare kjo të thot në Kur'an, walau ennehum fa'alu ma ju adhu në bihi le kene khejre lehum u eshedet e thbita, në qëfë se ata do të kishi vëpruar si pas asaj që e dëgjojnë, do të kishte qenë më mirë për ata dhe shkakve shkaqive të qëndrimin në fe. Allahu akbar. Pra Allahu Gjellewala e pas ka përmend në këta jet se shkak për shkakjeve të qëndrimit ton në fenë e Zotit e bare kjo të alësht që të praktikon çdo njëri prej nesh dhe të veprojnë si pas asaj që e digjon. Andaj e jo lëzën e qofë se i këthemi traditës të sahabëve radiallahu ta'ala anhum, thot Ummu Seleme radiallahu anha, që ditën kur e kam digju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të thot se kush i falën 12 rekatet sunet brenda ditës edhe natës, pa qenë sunetet e namazeve, Allahu te bareke ve teala atë njeriu do t'ia ndërtojë një shtëpi në xhenet. Thot që ditën kur e kam digju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, asnjëherë nuk më kanë ikë sunetet e ditës edhe natës. Gjithashtu transmeton Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, ku në një ditë për ditëve derisa Abdullah ishte një djalosh i ri në kohën kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thot këtë hadith, pejgamberi Allah sallallahu alajhi wasallam tha ni'mal 'abdu 'abdullah au ni'mal mar' Abdullah law kana yaqum al-layl. Çfarë djalosh i mirë është Abdullahu nëse veç falesht edhe natën. Pra mashallah te barekallahu Abdullah ibn Omer radiallahu anhu djalosh me cilësi dhe tipare të një besimtari të mirë, por sikur të falet edhe namaz natë do të ishte edhe më i mirë. Abdullah ibn Omeri thot që ditën kur e dëgjova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot këtë fjalë, asnjëherë më në jetë nuk më iku namazi natës. E në një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po dëgjon që Abdullah ibn Amr ibn al-As po agjeron çdo ditë. Ne e dim se sipas Islamit është ndaluar që të agjërosh çdo ditë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon tek Abdullah ibn Amr ibn al-As dhe i thotë: "O Abdullah, kam dëgjuar që ti je duke agjëruar çdo ditë." Thotë: "Po ja Rasulullah." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Agjëro veç të hënave dhe të enteve." Fa ja Rasulullah inni utiqu akthar min dhalik, o i dërguari i Allahut, un kam mundësi edhe më shumë. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Agjëro 3 ditët e bardha." Tha, nga se 3 ditët e bardhe në shpërblimin e sikur e 30 ditëve. Pejgamberi sa ai i tha, pra dëgjoni mirë vëllezër tek çështja e veprës jemi. Ai Abdullahu i tha: "Ya Rasulullah, inni utiqu akthar min dhalik, un kam mundsi më shumë se ajo." Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Ather sum yawman wa aftir yawman, ajro një ditë edhe prishë një ditë." Ai tha: "Ya Rasulullah, un mundem edhe më shumë se ajo. Jem djali i ri, kam forcë dhe mundësi." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "La akthar min dhalika, fa inna dhalika siyam Daud kan yasum yawman yaftir yawman." Tha: "Nuk ka më shumë se ajo. Ajo është agjërimi më i mirë dhe është agjërimi i Davudit alayhi salatu wassalam, i cili agjëronte një ditë dhe prishte një ditë." Mirë po. Pasi që u plak Abdullah ibn Amr ibn al-As, transmetuesi kësaj ngjarje, pas vdekjes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ishte një ditë me shokët e tij, e kishte lodh pleqëria, edhe tha: "Lejteni e khathtu bi rukhsati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ah, sikur ta kisha marr lehtësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ti kisha agjëruar vetë 3 ditët e bardha. Pyetja çfarë bëhet për të gjithë ne? Po pse nuk e merr lehtësimin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, kur agjërimi i një dite po dhe një ditë jo është sunet, është sevap. Nga se ju vëllezër, ata kur ja kanë dhënë fjalën pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam se do ta veprojnë diçka, ata nuk zbrapsin. Andaj ne ju vëllezër deri dje lexojmë Kur'an një gjuhë
edhe dikur më pak të gjumajave e lexonim surën Kehf, sot jo, para gjumit e lexo, ishim duke lexo surën Tebareke, surën Mulk, sot jo, deri dje ishte ndonjëri për nesh që bënd të dhikin e mëngjesit edhe të mbramjes dhe asë një nuk i ikte ajo, sot pse, deri dje ndonjëri për nesh që agjeron të traditët e bardha, sot jo, dikush për nesh që agjeron të anët edhe të ejndet, sot jo, dikush për nesh deri dje i falë të sunetet, sot nuk i falen, pse o ju vlezar? A kështu ishte tradita e sahabëve të Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Amr ibn al-As, sot lejteni, e khëftu bi rukhsati Rasulullah, ahin, si ku ta kësha ma lehësimin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe këtu e bën një loj shkrimi, Imam Maliku rahmetullahi alaihi dhe thonte, kjo ishte tek të gjithë sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e digjoni një fjalë, ata vraponi në praktikimin e saj. Andaj Allahu xhallahu ala na tregon për një pejgamber, për pejgamberët e tij që ishte Musa, i cili tha, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, dhe o Allah, unë vrapova që të të kënaqti. Andaj thon dietarët, trimëria e vërtet është vetëm se në vrapim pas urrave të Allahut azza wa jall. Andaj jo vëllezër, e dëgjuan që për shkaqeve të qëndrimit në fenë Allahut azza wa jall, lutja prej sot zëri për nesh do të jetë për atyre që natën edhe ditën e lutën Allahun në sejdë, edhe në lutjet e vitrit, namazit e vitrit, o Allah, jep më qëndresë dhe përqendrim në fenë tënde, ja Rabbel Alamin. Rabbena la tuzigh qulubana, siç ishte prej lutjeve kuranore, Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, o Allah, mos i devijo zemrat tona pasi që na udhzove, o hab lana min ladunke rahme, dhe na dhuro prej mirësisë tënde mëshire, ja Rabbel Alamin. Ne e dëgjuam që prej faktorëve të qëndrimit në fenë Allahut subhanahu wa taala ishte dituria dhe metodologjia e drejtë e fesë dhe gjitha kthështet e hoxhallarëve dhe dietarët. Letë zëri pe neshë ju vëllezër që në ligjëratat e hoxhallarëve që janë të diellave këto në këto vende, të mos ngurojmë që të vinë dhe të prezantojmë dhe të dëgjojmë fjalët e mësuesve të fesë dhe hoxhallarëve dhe dietarëve të Islamit që ta kuptojmë drejt fenë Allahut subhanahu wa taala. Pra edhe kjo që u përmend, pra e cila ishte el amelu bi hadhe l'ilm, veprimi si pas asaj që ne e mësojmë edhe e digjojmë. E pesta ju vlezër, edhe fundit, lusallam subhanu tala që të ne jep, në bëm për atyre që i digjojmë fjalë të mirë dhe pasojnë më të mirën e saj, ajo është ademu të haun bi emri el ma'sije, për shkaqeve të qëndrimi në fenë Allahut dhe faktorëve që ndikojnë që ti o vëlla të mbetesh i qëndrueshëm në fenë e Zotit deri në takimin me të, takimin me Allahun subhanehu ve teala, është mos tolerimi asnjëherë në çështjen e mëkateve dhe gjunaheve. Dijeni ju vëllezërit e mi, se mëkatet dhe gjunahet, nëse mëkati do të kishte qenë krijes, njeri, cilësia e mëkatit është tradhtia. Pra nëse mëkati do të kishte qenë krijes, cilësia me të cilën do ta kishim cilësu, atë do të kishim thënë filani është tradhtar. Nga se mëkati të tradhton në momente që më së shumti ke nevojë. Pra mëkati dhe gjunahi, o vëllau im, do të tradhton në momente që ti mendoj se do të ngritesh. Mëkati dhe gjunahi të tradhton në momentet e fundit të jetës. Mëkati dhe gjunahi të tradhton dhe të lënë në momente këtë të nbetesh i vetëmuar në varë. Mëkati dhe gjunahi është ai cilit do të tradhton dhe do të lënë ti në momente kërë të dalish në peshojën e Allahu të madhë ditën e kiametit. Për të cilën peshoj, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre pozita dhe pozicione dhe skena në ditën e kiametit, një i dashuri do të haron të dashurin. E një prej atyre është momenti kur njeriu do të vendosë në peshojën e Allahut te bareke ve teala. Andaj ju robër të Allahut, mësot në njëri penesh mëkat i vogël. Është e vërtetë se mëkati është i vogël në esencë. Jo një mëkat i vogël, por edhe vetë mëkatet e mëdha janë në esencën të vogla, por shihe madhërinë e atij të cilit je duke i bërë mëkat, të robi Allahut, tha dikush prej të parëve ton. Kuptohet mëkatet e vogla thash në kuptimin gjuhësor, jo në kuptimin sheriatik. Kuptimi sheriatik na ka treguar pejgamberi Allahut për mëkatet e mëdha edhe mëkatet e vogla. Ai s'ka pikë dyshimi, s'ka dyshim që imoraliteti është për mëkatet të mëdha, shirku është mëkati më i madh e kështu me radhë. Por ai që dëshiron ta tregoj, po dikush prej të parëve ton, la tanzuru ila sigharil ma'siyah, walakin nzuru ila 'azamati min ta'sun, mos e shih vogëlsinë e mëkatit, por shih madhërinë. Dhe pushtetin e atij të cilit je duke i bë mëkat, ai është Allahu te bareke ve teala. A keni pa ndonjëherë ju vëllezër dikush kur thot, po më mërohet, thot një
një gotë alkohol nuk ka problem. Për kundrazi, alkoholi bile të bon është i shëndetshëm. E kështu me radhë, oh, vllahu im, kjo gotë alkoholit i bëhet mëkat krijuesit të qijeve dhe të tokës të bareke ve teala. Andaj ju robër të Allahu, prosej them, mos tolerimi asnjëherë në çështjen e mëkateve, sa ata të tradhtojnë edhe të shmangin për rrugës Allahu të bare kjo të ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, me të vërtet ndo njëri për jush e bën një mëkat deri se nuk i tet fi kalbihi, nuk të të sauda, vendoset në zemrën ati një pik erët. Vesh një pik erët, një mëkat një pik erët. Pas të të vazhdo të bën mëkat deri sa vendoset në zemrën ati edhe një pik tjetër erët, deri sa bëhet zemrën ati erët. Pas të imani i duket kufr, e bidati i duke sunet. Andaj ju vëllezër, çështja e mëkatit është e rrezikshme. Pse o ju vllaznit e mi? Pse o ju robër të Allahut, ne sot falemi, nuk ndjem kënaqësi në namaz? Pse ne sot e lexojmë fjalën e krijuesit të qijeve dhe të tokës, Allahut, për të cilën fjalë vet ai tha, "La unzila hadha al-Qur'anu ala jabalin la ra'aytu khashiya mutasaddiya min khashyatillah." Në çoft se ki Kur'an do të kishte zbrit në male, malet ishin dritë për frikën e Allahut. Allahu e ka zbrit këtë Kur'an në gjoksat tona dhe gjoksat tona nuk po dridhen. Për gjunahet o ju vëllezër, vallahi mëkatet janë shkak të vdekjes të zemrës. Thot i Abdullah ibn Mubareku, ra'aytu dhunuba tumitu al-quluba wa khayrun li nafsika isyanuha. Unë kam pa gjunahet si janë shkak për vdekjen e zemrës, dhe më e mira për jush është që t'ju shmangeni atyre. Kurse Sufjan e Theuri apo Hasan el Basria thonte, në qoftë se robi, në qoftë se robi, pra njeriu besimtari, nuk e gjen zemrën të gjallë në namaz, në dhikr dhe në leximin e Kur'anit, le ti lutet Allahu xhallahu ala që të jap një zemër tjetër se ai zemër ka vdekur. Pse pra vdesin zemrat, o vllau im, për mëkateve dhe gjunaheve? Andaj ju vëllezër, për shkaqeve të qëndrimin në fenë Allahut është largimi dhe mos tolerimi asnjë mëkate dhe gjunahit. Dikush prej të parëve ton thonte rahimallahu taala, inna Allah akhfa thalathatun fi thalath. Një fjalë madhështore, dikujt prej të parëve ton selefi thonte, me të vërtet Allahu xhalla xhelalu i ka fsheh tre gjëra në tre të tjera. Pra Allahu te bareke tuaj i ka fsheh tre sende në tre gjëra të tjera. Thot Allahu xhallahu ala e ka fsheh kënaqësinë e tij në ibadete dhe adhurime. Andaj mos i neglizhoni ibadetet, se ju nuk e dini kur do ta fitoni kënaqësinë e Allahut. Allahu xhallahu ala e ka fsheh kënaqësinë e tij në namaz, por nuk e dimë se në cilin prej namazeve. E ka fsheh në agjerim, në sadaka, në haxh, në veprimet e hajrit, në respektin ndaj prindërve. Andaj mos i neglizho ibadetet dhe adhurimet, nga se ti nuk e din kur do ta godasish kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Vazhdon, kjo ishte e para. Pra Allahu e ka fsheh kënaqësinë e tij në ibadetet dhe në adhurime. E dita thot, dhe Allahu e ka fsheh hidhërimin e tij në mëkate dhe gjunahe. Andaj mos toleron mëkate dhe gjunahe, nga se ti nuk e di se kur mundet të godasish hidhërimin e Allahut subhanahu wa taala. O ju vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, "Inna al-'abda la yatakallamu bil kalima min sakhatillah." Ndoshta ndonjëri prej jush thotë e flet një fjalë për hidhërimin e Allahut dhe Allahu i dhërohet me të drejtë në ditën e Kiametit. A keni pa ndonjëherë dikush kur thotë, "Nëse s'është gjë namazi." Apo shef një motër besimtare me mbulet, nuk është. Nuk ne jemi në shekullin 21, nuk e di ai njerëz që kjo fjalë ndoshta bëhet shkak që të tërheqen hidhërimin e Allahut deri ditën e Kiametit dhe Allahu skënaqet me atë njerëz. Pse, para se se ti të thosh për një dispozit, për dispozitave të Rabbul Alemini, të bare kjo tëre se nuk ka vlera jo? Andaj ju vëllezër, Allahu e ka fsheh hidhërimin e ti në mëkate dhe gjunahe, andaj kujdesuni për tyre. Është pikërisht pika e çështja e pesë, për faktorëve, mos tolerimi në çështjen e mëkateve, kujdesuni për mëkate dhe gjunaheve, se ju nuk e dini kur mund ta fitoni hidhërimin e Allahut. Allahu mos u hidhërof me ne asnjëherë, ya rabbel alamin. Dhe e treta, ajo nuk është pjesë e ligjëratës, por sido që të jetë, pasi që e përmenda, për atyre që Allah e ka fsheh diçka në diçka, thot Allahu te bareke ve teala i ka fsheh evliat dhe drobërit e tij të dashur në mesin e njerëzve. Dhe ju nuk e dini se kush prej këtyre njerëzve i dashur i Allahut, andaj mos i nënçmoni dhe mos i përbuzni krijesat e Allahut. Mos thoni filani, fukara, i veshur me tesh, i leckosur, e kështu me radhë. Çdo derë që e troket të tjerët, ja përplasin derën në fytyrë,
ti nuk e di se ndoshta ai është prej vlijave të Allahut subhanahu wa taala, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa prej njerëzve në qofë se të rukasin dyrët e krijetarëve, atyre ju përplasët në fityr, leu aksëme alë Allah ila e bërra, në qofë sa i betohën në Allahun të bari këta, Allah ja hap dyrët e qilit. E të parët të në kanë thanë, sa e sa njërës të nënçmuar në tokë, të ngritur në qil, e sa e sa njërës të ngritur në tokë për të nënçmuar në qil, Allah i në rujtë. E kurse esenca e gjithë shka e është të ishë ngritur të ka Allahu të bare kjo të ala, si qka në haditin e Buhurejrës, i dha e habba Allahu l'abdenata Gjibril, kur Allahu e dën robin e ti e thëre Gjibrilin, ja Gjibril, inni u hibbu fulane fa hibbe, o Gjibril, unë e dua filanin andaj dua je dhe ti. E vlaza, imaginohë të njëri për nështit për tyre. Që i madhi Allah të bare kjo tare të thret Gjibrilin dhe ti thot, ja Gjibril, unë e du filanin, andaj duaj edhe ti. Pase Gjibrili i thret banor të qieve dhe thot, ja ahles sema, inna Allah ju hibbu fulanen, kush është ai fulani, o emërëni bi hubbi i thë ahibbu, o banor të qieve. Asa jenë banor të qieve? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk kanë qiell prej vend prej katër gishtave, vetëm se në të ka melek. Pra numrin e melekëve të Allahut në qiell nuk e di askush tjetër pos Allahut. Çdo ditë në Beitul Munteha, në Sidratul Munteha apo në Beitul Ma'mur, çdo ditë hyn nga 70,000 melek dhe nuk dalin prej saj deri ditën e Kiametit. Por çdo ditë, që ditën kur Allahu ka krijuar qiellin edhe tokën, nga 70,000 melek hyn në Beitul Ma'mur për të bëjë ibadet Allahut dhe nuk dalin prej saj deri ditën e Kiametit. Të gjithë banor të qijeve dëgjojnë Gjibrilin duke thënë, ej banor të qijeve, Allahu, Allahu e don filanin dhe më ka urdhëruar që ta dua edhe unë, andaj dua jeni edhe ju. Thumë ju dha'u lehu l'kabulu fil ardh, pasaj vendoset edhe pranimin e zemrët e njerëzve. Lusim Allahun të bare kjo tala që të nabon për atyre. Pra ju vlezër, kjo ishte pik thash jashtë ligjeratës, po si do që tjetë sa e sa njerës të nënshmua në tokë për të ngritur të ka Allahu të bare kjo tala. Përse i po këthemë dhe po i themë ju vlezër, mos tolerimin e qështjen e mëkatë dhe gjunahe, pa dishim që është shkak për shkakjëve të qëndrimin të fene Allahu të azogjen, andaj në qofë se ne meditojnë fjallin e Allahu të Kur'anit, shohin që Allahu gjelluale nuk është që në ndaloj për imoralitetit dhe zinas, për masi shembul, për Allahu të duala të kërëbu zina, mos ju afroni imoralitetit dhe zinat, pa rruju, mos tolero, asnjer, mos tuj se do të shkuj dheri atë dhe do të ruhem, jo, në gjithdom, në të gjitha gjendjet, mos tolero që të afrosh dhe i tek mëkati dhe gjunaj, se rreziku shumë të shkelish. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ala wa inna li kulli malikin hina, ala wa inna hima Allahi maharimu." Dini se çdo mbret i ka kufit e saj. Gjermania i ka kufit e saj. Dhe normal, nëse nuk e leje që të afrohesh në kufi, të kthejnë. Dhe çdo mbret, edhe çdo shtëpi ka kufit e saj. Nëse dikush për ju është shef që dikush në gardhin e shtëpisë së tij ka i dikush, Ela wa inna li kulli me Ela wa inna hima Allahi maharibor, edhe Allahu i ka kufit e ti. Andaj kush i afrot kufive, ju shikua e njerë të afi, është rëzik se mund të bije në të. Andaj mos i afroni kufive, e kufit e mëkate dhe gjunat. Ruju, mos shko dit të kufini, se ka mundësi që të bish në mëkate dhe në gjunat. Ela wa inna fil gjeset i mudga, e dini se në zemrat dhe në gjoksat e njerëzve është një copë mishi që është zemra, idha salahat, salahal gjeset u kullu, në qëfë se përmisot ajo, përmisot i gjithë trubi, ajo është zemra. Elusa Allahu subhanahu wa taala, që të na përmirëson zemrat tona ya rabbel alamin. Elusa Allahu jalla wala, që të na jep qëndrim në këtë fe, në këtë islam dhe në këtë iman deri ditën e takimit me të, ya rabbel alamin. Elusa Allahu subhanahu wa taala, që të na jetëson jetën tonë me shahadetin la ilaha illa allah Muhammed Rasulullah, në i mirë këtë jetë, këtë emanet, këtë shpirt, dhe në ndarin nga kjo dinja të jetë me fjallin la ilaha illallah, edhe inshallah të aleqofshim në grupacionin e besimtarë dhe pejgamberëve të Allahut ditën kërë të dalin para madhëris së Allahut subhanahu wa ta'ala. E në fundë ju vlezër, si fillimi dhe fundi çdo herashtu do të jetë, dërgoni salavate dhe selame për pejgamberin e ju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për të cilën ju vëllezër kisha pastan dhe dikujt për vëllezërve vetëm ja përmenda mbrëm, në qofse va kisha lanë një këshill dhe një emanet. Ne jetojmë në zemani ku çdo njeri e dëshiron që të ndjekën dikën, të ketë idol kushtimisht dikën, të ketë si shëmbulltir në jetë dikën. E në qofse ne pretendojmë se shëmbulltir në jetë e kemi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fjala dietarëve është mos më tregosa e dush pejgamberin e Allahut,
po tregom se sa ti jetë e jetësush jetën tënde me pejgamberin e Allahut, nga se ju njërës njëriju e don atë që e nje, sa ma shumë që shtohet njohja yte për pejgamberin e Zotit, me pa dishim që do shtohet dashuria për atë sallallahu alaihi wasallam, po unë për fund vetëm të ta kësha përmend diçka, e që një ditë, pa këthem të këfilimi, të këpëjamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, e që një ditë për ditëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha shokëve të ti, ishtaktur i khwani, më ka marrë mali për vëllezërit e mi. Jo, vëllezër, vallahi mjafton kjo që ta dim ne, se sa duhet ne ta dim atë, alaihi salatu wasallam, dashuria ndaj atij është iman, edhe besim, dhe do të peshon shumë rënd në peshojën e Allahut, për atë ditë kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ai sahabiu erdhi dhe i tha i dërguar i Allahut. Dhe më thënë, esenca këti hadithi që tashpo dal, ki sahabiju e takoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazin e jacis, dhe shkoj në familje, dhe pas një kohë vjen dhe i truket dirë në Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe i thotoj dërguar i Allahut, më mor mali që të qo. Në jaci u falë bashkë me pejgamberin e Allahut, dhe më mor mali që të qo. Po ja Resulullah, edhe në qofë se do t'jemi ne pe banove të gjennetit, ti do t'jesh në gjennetul firdos, a ne ndoshta do t'jemi dikon poshtë. Nuk e kishte halli se ato jenë në gjenet, ajo hallin e kishte ata shef pejgamberin e Allahut në gjenet. Andaj kur është pyetur dikush prej të parëve ton, si flen el xhennen e përshkruaj xheneti, thanë ato është pejgamberi i Allahut. A doni ta dini se sa e bukur është xheneti? Aq është pejgamberi i Zotit. Allahumma salli ala Muhammed. Mirë, po pejgamberi i Allahut ju përgjigja ti djaloshi dhe i tha el mar'u ma'a man ahab, njeriu do të jetë me atë që e don. Thotë Enesi që ditën kur e kemi pranuar Islamin, nuk kemi dëgju fjalë më të bukur se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ma'a man ahab, njeriu do të jetë me atë që e don. Po njeriu nuk e don veç atë që e njeh. Andaj njiheni pejgamberin e juaj, që t'ju shtohet dashuria për të dhe që të jeni me të. Allahumma salli selam ala nabiyina Muhammed. O ju vëllezër, përballja e parë, disa prej dietarëve si Imam Kurtubi u thotë, përballja e parë mbasi që të ngjallin njerëzit pe varrezën ditën e Kiametit, të ngjallin të etur, do të përballen me Haudin dhe dëshirojnë që dikush t'jep ujë nga si të etur, e ai i pari që do t'ju pret atje tek Haudi është pejgamberi juaj sallallahu alaihi wasallam. Atë ditë kur Enesi radhiyallahu anhu tha, "Isbiru." Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Bëni sabër o ju vëllezër, pa qëndroni në fe. Isbiru hatta tilqouni ala haudi, derisa të më takoni tek haudi, pra qëndroni jo robër të Allahut, derisa ta takoni pejgamberin e ju tek haudi, edhe me di duart e ti bujarë të bukë dhe fisnike, ti jep ujë alaihi salatu wasalam, e kushpim për ujit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në dunjë që është suneti i ti." Dhe tradita e tij do të pinë për ujitit të tij të realt ditën kur do dalin para Allahut subhanahu wa taala. Pra ju vëllezër, kthehemi tek hadithi i parë ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "Më ka marr malli për vllazit e mi." Sahabët radhiyallahu anhu u çuditën dhe than, "Ya Rasulullah, elesni ikhwanik, a nuk kemi ne vllazit e tu?" Si do të thon, duke qenë në mejlis, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, "Po më ka marr malli për vllazit e mi, po kush janë ata?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha, "Bel entum ashabi, por ju jeni shokët dhe shoqërusit e mi, kurse vëllezërit e mi jenë ata të cilët do të vinë pas meje, do të më besojnë edhe pse nuk më kanë pa." Pa pikërisht të vëllezër jeni ju, ata për të cilët përmallohesh në mejliset e ti, pejgamberi Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, jenë ata që do të vinë pas meje. Andaj ne themi, "Eshhedu anna Muhammeden Rasulullah." E dum atë dhe përmallohen zemrat tona për atë, dhe tradita dhe jeta jonë është sipas traditës dhe jetës së atij sallallahu alaihi wasallam, aq sa kemi mundsi. Por edhe siç tha Imam Shafiu rahmetullahi alaihi, në qoftë se veprat tona nuk e mbërin atë që kanë arrit veprat e sahabëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dashuria jonë e madhe lutim Allahun që të jemi prej tyre ya rabbel alamin. اللهم صل وسلم على محمد اللهم صل وسلم على محمد اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين imagjinoni vllazën se hoxha Allah vetëm kur të hapish mikrofonin zorrt e kanë ta kthin kanë atje hadithin e Abu Hurairës ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ma salla alayhi salatan wahidatan, kush e dërgon një salavat për mua, Allahu i dërgon për atë njeri 10 salavate. Vallahi, në qofë se proporcion matematika të kështë qene kundërta, kush i dërgon 10 salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu do t'i dërgon 1 salavat për atë. Apo kush i dërgon 100 salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e 1000 salavate për Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu do të dërgon të 1 salavat për atë, do të kështë që shumë e madhe. E që ne mos i ndalim gjuhët tona që vazhdimisht i lagim me Allahumma salli ala Muhammed. E si o ju vëllezër, kur është
Madhështore vallahi, kush e dërgon një salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu jalla jalalu do të dërgon disa salavate për atë njeri. Pra ne një herë përmendim pejgamberin ton, Allahu jalla wala 10 herë na përmendën ne në takimet dhe mëxhliset e tij. Allahumma salli ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah.